Burgoset politikë janë një vlerë. Ka i ke marrë ato xixat e para që ti kombëtarisht shqetësohesh edhe në moshën e rinisë tonë? O shaq, mas 26 vjete, mos po kthehet Xhaferi. Fjala e Demdemaqit mu ka qenë vendimtare në jetë, ato ditë u lumtova xhapit e gjakut e lexova, çarkulloi ke lahuta malësis, çarkulloi ke Kosova Lire pirë floqet. Në dha lajm që ka me majt një fjalë të rëndësishme Fadil Hoxha. 99% të shqiptarëve tonë të mirë nuk e din. Ato ka shkruar Shar Hoxha. Djali Fadil Hoxhës, Fazliu e qet një flamon majës. Edhe qetëm as më pak as më shumë 40 flamoj. Lider revolucionar Bashkimi Shqiptar ka pas përfaqësinë atje. Për Prishtinën ishte Xhafer Mamugjiku, për Mitrovicën ishte Xheser Rëvalla, për Gjakovën ishte Kadri Kusari, për Pejen ishte Ramadan Shala, për Gjilanin ishte Recep Elmazi, për Stambollin ishte Niazi Straja. Për këto dhe shumë të tjera, bashkë bisetojmë ekskluzivisht me veprimtarin, patriotin dhe intelektualin Zotri Selatin Novosela, këtë të shtunë në ora 21 në Koha Vision, në emisionin Fakte me Adnan Merovcin, pjesa parë.